Pas një debati presidencial në të cilin Joe Biden në shumicë në kohës mërmëriti, komentuesit në rjetet kapëdhore të lajmeve komentuan se çfarë mund të ndodhte më pas. A mund të ketë një konvent demokratike të kontestuar? Si do të funksiononte kjo? Zvendësimi i presidentit mund të mos jetë një opsion, than ata, por shumë demokrat pranuan se po flasin për këtë të nxitur nga performanca shqetësuese e debatit të Biden. Fakti që një rjet liberal si MSNBC do të hapte ide nëse një president aktual që kandidon për zgjedhje mund të zvendësohet pasi të ketë fituar nominimin, tregon se si demokratët po përpiqen pas debatit për të udhëhequr kombin. Shumë po pyesin nëse partia duhet të ketë konservime serioze, dhe se çfarë mund të bëhet në vend të kësaj. Që në fillim Biden u lëkund në debat, i pari zgjedhjeve presidenciale të vitit 2024. Ai ishte i vështirë për të dëgjuar, duke mërmëritur dhe duke u mbytur në reshtat e tij, disa prej të cilave nëse do t'ishin thënë me intonacion mund të kishin korrur sukses. Biden e kishte sfiduar ish presidentin në një debat, të vendosur më herët se normalisht për të zhvendosur vrullin e garës. Ai kishte mbajtur një fjalim të fortë për gjendjen e shtetit në të cilin u shfaq impreht dhe energjik. Një debat mund t'i jap një ngrirje fushatës së tij në një kohë kur ai po renditet pas Trump. Në vend të një marshimi fitoreje apo edhe brëshërive më të zakonshme se kush pretendon se ka fituar debatin, ishte e qartë se demokratët e shihnin performancën e Bidenit si një detyrim. Kamala Harris u shfaq në CNN dhe MSNBC më pas për të shtyrë dhe përsëritur arsyet pse votuesit duhet të mbështesin Biden. Ajo dhe Gavin Newsom, guvernatori i Kalifornisë dhe zëvendësuesi Biden, folën në mënyrë të përsëritur për mënyrën se si Trump gënjeu dhe u shmang gjatë debatit dhe u përpoqën të kujtonin votuesve se si ishte dhe si mund të jetë përsëri një presidencë Trump. Ishte një fillim i ngadalshëm. Nuk ka dyshime për këtë, por mendoj se ishte një përfundim i fortë. Thas vendos presidentja në MSNBC përpara se të futej në listën e arritjeve të Biden, duke thënë se Biden lufton për njerëzit ndërsa Trump lufton për veten e tij. Newsom në MSNBC i quajti pyetjet të padobishme dhe të panevojshme. Bisedat janë vrimë lepuri që ja heqin rekordin Biden dhe pengojnë demokracinë dhe fatin e vendit. Shqetësimet erdhën pasi operativët dhe zyrtarët demokrat publikisht dhe në prapaskena u shqetësuan për perspektivat e tyre në nëntor pas një debati ku mosha dhe mprektësia e Bidenit zuri qendrën e vëmendjes. Demokratët shpalosën mënyrat se si kampi Bidenit mund të kthejë momente drejt tij dhe të largojë performancën e tij nga mendja e votuesve. Të dërgojë zëvendësuesit e tij për ta mbështetur atë, të vendos folës të fortë si Harris ose Newsom në emisionet e mëngjesit dhe të shpallë një iniciativë ose miratim ose ide të madhe, çdo gjë për të ndryshuar narrativën. Maria Shriver, ish zonja e parë e Kalifornisë, tha se ajo e do Bidenin dhe di se ai është një burr i mirë. Për debatin brëmshëm ishte zemërthyes në shumë mënyra. Ky është një moment i madh politik. Ka panik në Partinë Demokratike. Do të jetë një natë e gjallë, tha ajo. Nicholas Kristof, kolumnisti politik i majt, tha në Twitter se ai shpreson që Biden të reflektojë mbi debatin dhe të vendosë të tërhiqet nga gara, duke lënë konventin të vendosë se kush do të jetë i nominuar. Ai sugjeroi dikë si guvernatorja e Michiganit, Gretchen Whitmer, senatori i Ohio, Sherrod Brown ose sekretaria e tregtisë Gina Raimondo.